إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله falenderimet dhe lavdërimet I përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje prej Allahut që të na ruaj nga të këqijat e vetvetes tonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Kë e udhëzon Allahu në rrugën e drejtë, nuk ka kush që ta humbë, dhe kë e humbë Allahu I madhëruar, nuk ka kush që ta udhëzoj dhe drejtoj përpos se me lejen e Tij. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, ashtu siç dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Tij sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër të nderuar, o ju robër të Allahut, o ju robër të Allahut, kijani frikën e Allahut te bareke o teala dhe dijeni se prej mëkateve më të mëdha, të cilat janë të shëmtuara dhe që I ka ndalu Allahu dhe I dërguar I Tij sallallahu alaihi wasallam, është imoraliteti. Pra prej mëkateve më të mëdha, më të shëmtuara, të cilat I ka ndalu Allahu dhe I dërguar I Tij sallallahu alaihi wasallam, është imoraliteti, apo I quajtur ndryshe, që të flasim pa doreza dhe s'ka turp këtë çështje, kurvëria, prostitucioni. Këto lloj gjërash padyshim se janë prej mëkateve më të mëdha, të përhapet kurvëria në masë të madhe. Allahu na ruaj, pasha Allahun, kjo është për mëkateve që Allahu I urren. Ai shumë I shëmtuar është ky mëkat, saqë Allahu tha në Kur'anin famullar: "Wa la taqrabu az-zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Mos ju qasni, mos ju afroni imoralitetit. Pra Allahu I madhëruar nuk tha mos bëni imoralitet, tha mos ju afroni. Pra sepse po ju afrove, tashmë je futur në rrezikun e bërjes. Allahu na ruaj. Prandaj Allahu nuk tha mos bëni imoralitet, tha mos ju afroni imoralitetit, mos ju afroni gjërave që ju shpihen deri tek imoraliteti. Wala taqrabu zina, mos ju afroni imoralitetit, sepse kjo është mëkat. Kjo është thurje dhe rrugë e shëmtuar, thot Allahu I madhëruar. Pra imoraliteti është shturje dhe rrugë e shëmtuar, e cila të dëmton si në këtë botë edhe në botën tjetër. Allahu na ruaj. Aq e rrezikshme është imoraliteti, aq I rrezikshëm është imoraliteti. Aq mëkat I madh është saqë Allahu e ka cekur në Kur'anin famullar bashkë me shirkun, pra idhujtarin, bashkë me vrasjen. Pa e ka krahasuar Allahu me këto mëkate të mëdha. Thot Allahu I madhëruar: "Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar." Kur Allahu përshkruajti besimtarët e mirë, të vërtet, që ja kanë frikën e Allahut, çfarë tha? "Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar." Besimtarët e vërtet janë ata të cilët nuk lusin zot tjetër përveç Allahut, nuk lusin dikën tjetër përveç Allahut, dhe thot dhe nuk e vrasin njeriu me pa të drejtë. Dhe pastaj që tha Allahu, dhe nuk bëjnë imoralitet. Pra imagjino imoralitetin, Allahu e ka vendosur në rang me këtë vrasjen, që është mëkat shumë I madh. Vrasja është nga mëkatet më të mëdha. Po ashtu edhe imoraliteti nuk është mëkat I lehtë. Pasha Allahun është shumë mëkat I rënd. Prandaj dhe profeti sallallahu alajhi wasallam, siç kupton nga hadithet e tij, ka thënë, pra me kuptim hadithin, nuk mund të jetë besimtar në momentin që bën imoralitet. Pra një besimtar I vërtet që ja ka frikën e Allahut nuk mund të shkojë në imoralitet. Nuk mund të shkojë tek femrat e huaja. Allahu na ruaj. Besimtari I vërtet mjaftohet me gruan e vet. Besimtari I vërtet ja ka frikën e Allahut te bareke o teala. Po ashtu Allah I madhëruar për të treguar shëmtirën e këtij mëkati tha:
dha dënim për ata që bëjnë immoralitet. Tha, "Ez-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda." Thot zinaqarin, pra imoralin, lavirin dhe laviren, thot i goditni me 100 goditje, me 100 shkopinj, apo goditje me çfarë do lloj ose me kamxhik. Kush janë ata lavir dhe lavir që janë beqar në momentin që s'kan qenë martuar asnjëherë dhe nuk e ka bër asnjëherë, domethënë se është i riu, pra edhe mund të kalojë në epsh sepse është i ri dhe e ka mendjen e lehtë. Prandaj çfarë tha? Dënojnë me 100 goditje. Subhanallah. Dhe mos tregoni mëshirë fare për ta. Pse dhe le ta dëshmojnë dënimin e këtyre që po dënohen sa një grup prej besimtarësh, në mënyrë që ata që të cilët kanë dëshirë ta bëjnë immoralitetin të kujtojnë dënimin që ju jepet që në këtë botë. Le pastaj më në botën tjetër që është akoma më i dhëmshëm. Allahu na ruaj. Pra Allahu i madhëruar për këta të cilët janë beqarë që s'kan qenë asnjëherë, se sot beqarët Allahu na ruaj kalojnë immoralitet, po ne themi ata që s'kan bërë asnjëherë në jetën e tyre, në momentin që kalojnë immoralitet dhe vërtetohet me shtet islam, se në Shqipëri dhe në vendet të tjera që janë vendet e mohimit, mosbesimit, që tregojnë demokraci, këto në ligje nuk zbatojnë, prandaj është për hap immoralitetit mas. Kurse në shtetin islam zbatohet ky ligj në momentin që vërtetohet me 4 dëshmitar. Pra duhet të kenë 4 dëshmitar prezent duke parë burri me gruan, një burr të huaj me një grua të huaj, duke bërë këtë akt të shëmtuar, duke parë lajme së të tyre se nuk pranohet vetëm një person. Pra Allahu i madhëruar ka dash me i tregu atyre që kini frikë Allahun, Allahu po jep shanse. Se po thuaj se është e pamundshme me qellu 4 dëshmitar në një vend me e pa një burr me një grua të huaj duke bërë immoralitet. Mirë, por nëse vërtetohet që mund të ketë raste, atë çfarë ndodh? Këto persona dënohen me 100 goditje nga gjykatësi. Në momentin që ka qenë i martuar, se martuari nuk ka arsye, në momentin që ka qenë i martuar dhe e bën immoralitetin, atëherë ky do të gurzohet deri në vdekje. Gurzim deri në vdekje, si mashkulli dhe femra. Pse ky dënim? Në mënyrë sepse ai e ka tepruar më shumë se i riu, kur i thon një fjalë në shqip, si veriu, pra mendje lehtë. Mund edhe nga epshi, s'ka po mund ndonjëherë domethënë immoralitet. Çfarë bën? Kalon zina, immoralitet. Në momentin që e bën i martuari, atë dënimi është më i rëndë, sepse e ka gruan ke shtëpia. Nuk ka më justifikim o vëllezër. Prandaj t'ia kemi frikën e Allahut, t'i kthehemi Allahut seriozisht dhe sinqerisht. Po ashtu Allahu i madhëruar e ka lidhur me shpëtimin tonë nëse ruajmë nderin tonë. Çfarë thot Allahu i madhëruar? Kad aflaha al-mu'minun, kanë shpëtuar besimtarët, thot Allahu i madhëruar. Kush janë ato besimtarë? Ka cek Allahu disa cilësi të tyre, por ne do të cekim një prej tyre. Kush është ajo? Thotë janë ata të cilët e ruajnë nderin e tyre, pa nuk shkojnë në immoralitet, nuk shkojnë me gratë e huaja, por vetëm me ato që ka lejuar Allahu, që janë gratë e tyre, apo ku ka pas skllave në atë kohë, me skllavet e tyre. Kaq, nuk lejohet me tepër se kaq. Dhe çfarë thot Allahu? Kush e vepron këtë gjë? Kush bën immoralitet, ky ka te kalu kufit. Dhe kështu që subhanallahu el-azim, Allahu i madhëruar në këto ajete që ka cek për në lidhje me immoralitetin, çka ka bë? Ka cek 3 gjëra. Ka thënë nuk janë shpëtuar, Allahu na ruaj, ata që bëjnë immoralitet. Tjetra, ata janë të qortuar prej Allahut dhe dërguarit e sallallahu alaihi wasallam dhe janë të kalues të kufive të Allahut. I kanë të kalu kufit të Allahut. Allahu na ruaj. Prandaj o vëllezër, të kemi frikën Allahut, të kthehemi Allahut ashtu siç Allahu na urdhëron dhe i dërguarit i na urdhëron sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhëruar ashtu siç na e përshkruajti immoralitetin të shëmtuar që të largohemi prej tij, ashtu na ka vendosur edhe pengesa. Pra na ka vendosur Allahu pengesa që të mos arrijmë deri aty. E para është siç thamë që zbatoj ligji i Allahut mbi ata persona që bëjnë immoralitet. Kjo e para. Kjo e bën personi që mos të shkojnë në immoralitet, se thotë nëse mu më kapin, do të ketë këtë frikën, nëse mu më kapin, atëherë do më dënojnë me gurzim, ose nëse është i ri, do më thonë që s'ka bë asnjëherë, atëherë ky person do të dënohet me 100 goditje. Pra kjo e para, kjo është pengesave të para. E dyta o vëllezër, është që mos me uveçu femra me mashkullin e huaj, siç bëhet sot Allahu na ruaj. Veçohen në për zyra, në për punët e tyre. Pa femra është lecu shumë të punoj, le të punoj femra, po ku ka femra, jo meshkuj. Se ku ka meshkuj çfarë ndodh? Meshkujt janë psharak dhe dihet kjo gjë.
Dhe ti si ka mundësi si musliman që ja ke frikën e Allahut dhe je xhelos për familjen tënde, si ka mundësi ta lejosh gruan tënde të punojë me një të huaj, të veçohet në zyrën e tij? Allahu na ruajt. Ju pa ishte ndershëm, s'ka lidhje, nuk pyet shejtani. Shejtani devion edhe më të devotshmin vallahi. Ai mund të jetë i devotshëm, shejtani punon aq shumë sa që kur të vetmohet mund të kalojë në moralitet. Allahu na ruajt. Pra kush është e dyta pas dënimit, pas këtij dënimi që ka caktuar Allahu? E dyta është që mos me vëlçu mashkulli me femrën e huaj, apo femra me mashkullin e huaj. E dyta. E treta kush është? Mos me udhthu femra e vetme. Sot është për hapë shumë udhëtimi vetëm o vëllezër. Subhanallahu el-azim. Është për hapë udhëtimi vetëm. I sheh autobusat plot me femra vetë. Femrës nuk i lejohet të udhëtoj pa mahrem. Çfarë do të pa mahrem? Pa një të afërmit e saj, siç është vllai, babai, daja, xhaja. Pra nuk i lejohet femrës të udhëtoj vetë. S'ka të drejtë. Sot po të shohësh femrat udhëtojnë vetë. Dhe kjo është një prej shkaqeve që të çon moralitet. Sepse ajo ose me egon e saj, me epshin e saj mund të devijoj, ose tjetri mund të gasmoj pa dasht ajo. Dhe kështu fillon ajo hapat e shejtanit, ato kështu fillon hapat e shejtanit, dhe pastaj kalon në imoralitet, dhe pastaj fillojnë asmërit, fillojnë vrasjet, fillojnë gjitha gjërat e këqija. Allahu na ruajt. Prandaj nuk i lejohet muslimanes apo edhe muslimanit që ta lejoj gruan e vet, apo motrën e vet, apo nënën e vet, të udhtoj vetëm në vendet e largëta. Domethënë, siç për shembull që udhtojnë sot nga qyteti në qytet, nuk i lejohet. Po me qenë një udhtim i shkurt, si më thon, brenda qytetit, nga qendra deri ke shtëpia jote që është afër, dakord. Po nëse është udhtim i gjatë, edhe aty nëse është e sigurt se nuk do bie në moralitet, nëse është e sigurt se nuk ka qenë të tillë apo ujqër që mund ta sulmojnë, pra kuptimi i fjalës, që mund të ngacmojnë gruan apo motrën apo nënën tënde. Prandaj duhet kemi kujdes ke udhëtimi, mos t'i lejojmë gratë tona me dalë të udhtojnë vetë. Jo po do të udhtojnë, ata kanë drejtën e vetë. Jo pashallahun, përdesa është grua ime, apo nëna ime, apo motra ime, s'ka shans të dalë vetë. Ata të cilët janë mësuar kështu me evropianizëm, le të bëjnë çfarë doin me gratë e tyre. Po mua ai s'më detyron dot që t'i them gruas time s'do shkosh. S'do shkosh olla vetë. Do shkosh ose me mua, ose me djalin që është i rritur, që ka rritur motrën e pjekurisë, ose me babain e kështu me xhajen, me dajen. S'ka, të tjerë nuk u lejohet. Qartë vëllezër, pa kjo është një prej shkaqeve që e pengon njeriu me shku deri në imoralitet. Prej shkaqeve të tjera është që muslimania të mbulohet. Allahu më ka thënë, le të mbulojnë thot. Le t'i hedhin shamit e kokave të tyre mbi supët e tyre, pra të mbulojnë komplet. Se kjo është më e pastër për ta, domethënë, që të mos i prekin meshkujt e huaj. Femra është më e rrezikuar nëse është e zhveshur që të ngacmohet nga meshkujt se sa kur është e mbuluar. Ka edhe manjak të tillë që ngacmojnë, edhe kur është e mbuluar, por është më e rrezikuar kur është e zhveshur. Prandaj që tha Allahu, le të mos i shfaqin bukuritë e tyre vetëm se për burrat e tyre. Dhe bukuritë këtu nuk kuptohet mos të dalin, që të dalin pa shami, u lejohet vetëm para burrave të tyre, baballarëve të tyre, vëllezërve të tyre, dajave të tyre dhe xhajave të tyre. Dhe hallave normalisht kuptohet. Pra femra nuk ka problem. Pra këto ju lejohet. Ka dhe kategoritë të tjera që u lejohet femrës të dalë pa shami, kurse para meshkujve të botës, vallahi as pak nuk lejohet. Pashallahu nuk lejohet as pak. Se kjo e çon robin deri ke moraliteti. I keni pasot pispillosen, lyhen, ngjyen, zhvishen dhe pastaj provokojnë. Dhe pastaj justifikojnë që kam drejtën time unë. Meshkujt janë qenër. O vlla, meshkujt nuk justifikojnë që të shohin gratë e huaja, ama as ti moj motër nuk le justifikosh të dalësh ashtu në mënyrën më të shëmtuar dhe më të shpifur. Apo sot motrat muslimane të cilat dalin, Allahu na ruajt, na fllihën vallahi. Pa ata rrezikojnë besimin e tyre, sepse ata nuk pranojnë këshilla dhe tallen me këshillat e besimtarëve kur thonë ki frikë Allahun, mos u zbulo, mos u vesh ngusht. Këta lloj motrash muslimane rrezikojnë dënimin e Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përshkruar këto se nuk do ta shijojnë erën e xhenetit këta lloj grash, të cilat janë të veshura, të zhveshura si, pra vishen formalisht, por ama u dallohen çdo pjesë e trupit. Linjat e trupit, Allahu na ruaj. Dhe çato profeti sa janë të veshura, pra formalisht,
por të zhveshura, domethënë që dallojnë çdo pjesë e trupit të tyre. Këto dhe i theva thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk do ta shijojnë erën e xhenetit, madje në një hadith tjetër çfarë thon? Mallkojini ata femra, mallkojini se janë të mallkuara për Allahu te baraka o taala. Prandaj ajo më të muslimanit që zhvishet dhe dëgjon këtë ligjërat, që zhvishet dhe del për publik e zhveshur në kuptimin pra me duke treguar ligjet e trupit. Le të ja ketë frikën Allahut se e pret ky dënim i dhëmshëm. Edhe një besimtar i devotshëm nuk mundet që të vazhdojë, apo një besimtar i devotshëm nuk mund të vazhdojë gjunahe në momentin që i dëgjon këshilla dhe e prekin zemrën. A në momentin që ajo nuk preket, dhe domethënë vazhdon me arrogancën e saj, kjo do vujë dënimin e Allahut te bareke ve teala. Allahu na ruaj. Po ashtu për shkaqe o vëllezër që e mbrojnë njeriu për me shku në moralitet kush është? Mos me u veçu, e tham pra, mos me u veçu me mashkujt e huaj. Tjetra, mos me u hap rrugën këtyre njerëzve. Dhe e cekëm edhe javës tjetër, mos me dëgju muzikë, se edhe muzika është prej gjërave që të çojnë në imoralitet. Allahu na ruaj. Prej gjërave që përshkruajnë në muzikë, pra, që përshkruajnë trupin e femrës, sytë e femrës, e kështu me radhë, këto gjëra të nxisin për në imoralitet. Pra Allahu na ruaj prej imoralitetit ya Rabbel Alamin, sepse është një vepër shumë e shëmtuar. Dhe siç e tham, dhe për shkaqeve të tjera është zhveshja. Pra ne cekëm veshjen, duhet vishet vetë muslimane. Për shkaqeve që të çojnë në imoralitet kush është zhveshja. I keni pa sot femra se si zhvishen? Allah më dhuar në Kur'an, "Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyati al-ula." Pra i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që tu thot gravët të tij, imagjino që gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin më ndershmet. Po kjo fjalë ku u drejtohet atyre, u drejtohet gjithë muslimanëve, kudo që janë. Let mos zhvishen ato femra në siç janë zhveshur më përpara gratë e ignorancës. Edhe po ta shihni o vëllezër, gratë më përpara, edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk zhvisheshin si këto sot. Mund të dukeshin krahët, pra ose fytyra, domethënë qafa ndoshta, po nuk u dukeshin pjesët e tjera. Por prapë Allahu që tha, mos të zbulohen si që janë zbuluar në kohën e ignorancës, për të mbulojnë trupin. Si mund të themi për këtë gratë sot me që dalin me gjokse për jashta? Që dalin me lëkurën për jashta, Allahu na ruaj, që të rreqin meshkujt e huaj. Ç'a mund të themi për këto femra, pas Zotin? Ç'a mund të themi ne për këto? Këto duhet mbulojnë patjetër. Këto duhet mbulojnë patjetër. Prandaj të kemi frikën e Allahut, të ndalohemi nga këto gjëra që na shpihen dhe na çojnë në imoralitet. Pra mbajini mend këto gjëra vëllezër. Mos t'i lejojmë femrat tona të udhtojnë vetëm pa një tafërm të tyre. Mos t'i lejojmë femrat tona që të veçohen me meshkujt e huaj, të punojnë në vende ku vetmohet me pronarin, Allahu na ruaj, apo me meshkujt e huaj, jo vetëm me pronarin. Mos t'i lejojmë femrat tona që të zhvishen, por t'i urdhërojmë ata me mbulesë. Mos t'i lejojmë femrat tona të devijojnë nga rruga e Allahut te bareke ve teala, se pasha Allahu do vojmë dënimin më të ashpër. Allahu na ruaj te Rabbel Alamin. Të kemi frikën e Allahut, t'i kthehemi Allahut, të bëhemi të sinqert për Allahun, se kjo vepër po përhapen maksimum. Kjo vepër po e shëmton gjithë popullin ton dhe gjithë njerëzit kudo që janë në botë. Imoraliteti o vëllezër nuk sjell mirë si pasha Allahun, sjell vetëm shkatrim, smundje, sjell nxirje në fytyrë, paksim rreziku. Pra imoraliteti bën që ti të mos kesh pasuri. Po pasha Allahun vjen një moment, po ashtu sjell stres, nëse ke pasuri, sjell stres. Ajo pasuri që ke nuk të kënaq. Jeton kot me stres. Prandaj o vëllezër, të mjaftohemi me gratë tona. Të rinj që nuk janë martuar të nxisim, siç kam thënë, pas hutbeve, të nxisim për martesë. Të nxisim për martesë, të themi martohuni o vëllezër. Martoni se Allahu do t'jap zgjidhje. Ju bëni shkaqet, punoni, Allahu do t'ju hap rrugët e gjitha mirësive. Do t'ju hap rrugdalje, domethënë. Do t'ju jap Allahu pasuri. Vetëm ju bëni shkaqet, punoni dhe mjaftoni me atë që ju ka dhënë Allahu te bareke ve teala. Por ndryshe nëse ne nuk e nxisim të rinjt tan për të martuar, do të kalojnë në imoralitet, do të ngacmojnë femrat e huaja dhe kështu domethënë do të përfundojnë në mënyrë të keqe. Dhe për shkaqeve, dhe kjo e fundit do ta mbyll, për shkaqeve që ndihmojnë mos me kalon imoralitet, pra që të pengojnë me shku tek imoraliteti, është ulja e shikimit. Allahu më dhuar ka thënë: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." I thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu thuaj besimtarëve o Muhammed, ti ulin shikimet e tyre nga harami, mos shikojnë haram, mos shikojnë në femrat e huaja.
Mos shikoni femrat e huaja. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Çfarë ka thënë Allahu pastaj? Dhe le të ruajnë vetët e tyre intime, pra mos bëjnë immoralitet. Që do të thotë shikimi o vëllezër është lidhur fort me immoralitetin, me bërjen e këtij akti të shëmtuar. Po pasha Allahun, kështu ka nis çdo gjë, një shikim, siç e keni dëgjuar, dashuri me shikim të parë, me këto bullorriqet e këtyre. Shikim, pastaj i flet, pastaj i merr numrin e telefonit, flet me mesazhe, lën takime, përfundon pastaj. Shikimi është çdo gjë vallahi. Nëse ti ul shikimet, nëse ti sheh për shembull tokën, apo shikon pallatin, nuk mund të dashohesh me një femër, subhanallahu, nuk s'ka logjik. Prandaj ta ulim shikimin. Për shkaqeve më madhështore që ruajnë njeriu nga immoraliteti kush është? Me ul shikimin. Po ashtu Allahu nuk ka thënë vetëm për meshkujt, ka thënë edhe besimtarëve. Ta ulni shikimin nga shikimi në meshkujt e huaj. Se kjo është më e pastër për ta, më e mirë për ta. Dhe i ruan vendin intim, Allahu na ruaj për këtij akti që mund të bëhet për shkak të këtij organi gjenital që Allahu na ruaj sot është përhap shumë, Allahu na fal, Allahu na përmirësoft, Allahu mos e lejoft përhapet më shumë ya rabbel alamin. Amin ya rabbel alamin. Amin ya rabbel alamin. Prandaj vëllezër, takimi frikën Allahut, ulim shikimet, dhe siç tham, mos harrojnë femrat asnjëherë si muslimane, por edhe ato që janë jo muslimane, se ato nuk janë justifikuar, se thon jemi mosbesimtarë, këto s'kan të bëjnë me ne, jo, kanë të bëjnë edhe me ju. Ta besoni njëherë Allahun, pastaj edhe ju të mbuloheni. Se nuk jeni të justifikuar, edhe ju jeni krijesat të Allahut, pavarësisht se ju jeni treguar arrogante. Edhe ju jeni krijesat të Allahut, ju ka kriju Allahu. Pavarësisht se ju thoni nuk besojmë ne. Jo, Allahu nuk shpëtoni, botën tjetër s'keni justifikim as ju. Prandaj, përveç shikimit, pra uljes shikimit, duhet edhe femrat që kanë frikën Allahut të mbulohen ashtu siç i takon një muslimaneje, të mbulohet dhe të mos lëviz shumë nga shtëpia. Allahu i madhëruar subhanallah i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i drejtu që gratë e pejgamberit çfarë bëjnë? Mos të flasin me fjalë të heqëse. Femra sot i pa joshin me fjalët e tyre, të flasin normal, nëse është nevojë me fol për diçka, me i tregu diçka dikujt, pra me fol me një mashkull tuaj, marrëdhënie pune që nuk ka vetmi me ta, pra nuk vetmohen, atëherë çfarë duhet bëjnë? Mos flasin me joshje. Me një grave pejgamberi tha mos flisni fjalë që joshin të tjerët, sepse ai që ka smundje në zemër, që është manjak, do të lakmoj që të bëjë moralitet, Allahu na ruaj. Grave pejgamberit, po këto gratë sot që joshin me foljen e tyre dhe flasin më shumë se burrat, Allahu na ruaj. Flet sikur është burr, jo gru. Gruaja do të ketë çik turp, ti vi çik turp nga vetja. Dhe Allahu më dhura pashtu i tha, jo vetëm mos flasin me fjalë joshte, po mos lëvizin shumë nga shtëpitë e tyre. Gruaja nëse do me lëvizje nga shtëpia vet, duhet dalë me burrin e saj. Siç e thekëm, me vëllain e saj, me babën e saj, dal xhiro ku doj, domethënë që të kënaqet me gjatë e kësaj dynjaje. Pra s'ka problem me këtë pjesë. Por mos dal kur vetëm. Se vetëm po doli, fillojnë pastaj këto cytjet e shejtanit, fillojnë jo më foli, jo të fola, pastaj do kaloj se ka shumë të këqija immoraliteti. Se ai i cili ka xhelozi për familjen e vet çfarë bën? Ai sta fal kollaj. Wallahi, i fole thot erën e parë të thyhundën, erën tjetër të vdes fare. Edhe e ka drejtën e vet. Është domethënë me Islam të lejohet në momentin që të vjen tjetri ke shtëpia, të prek në nder, lejohet me vrar. Në momentin që të prek në nder. Në momentin që i flet, ja rast ca dacka të mira, që ti viv mendja, po në momentin që ai prek në nder, Allahu mos ta sprovoj vallahi. Po në momentin që prek në nder, vallahi në atë moment s'ka zhduke, se kshu këto përhapen. Asë sot gjë ky. Xhelozia duhet të jetë maksimum. Xhelozia duhet të jetë maksimum. Pa të kalu kufit, normalisht. Pa të kalu kufit, sepse ndonjëherë ndodh që besimtari apo edhe besimtari apo çdo kush të shoh pa dashje. S'ka problem. Jo të bëhet kaq, domethënë bëhet ekstremist në kuptimin që pse e pe qysh e pe. Në momentin që ai ngre shikimin pa dashje, edhe ul prap, s'ka problem, se kjo është e falur nga Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, tha Aliut radhiyallahu anhu, shikimi i parë nuk është kundra teje, që do të thotë nëse sheh pa dashje, nuk është kundra teje. Nëse sheh herën e dytë, atëherë Allahu na ruaj. Por çka kuptimi pra nëse sheh herën e dytë i bie që ti të shohësh me qef. Herën e parë normalisht çdo kush nuk i shmangë dot, se duke ecë rrugës mund të çolloj gër shikimin e ul prap. Por në momentin që shkëmben shikime apo fjalë apo Allahu na ruaj, keni xhelozi për familjet tuaja. Mos i lejoni këto gjëra të ndodhin në familjet tuaja. Pra të kemi frikën Allahut o vëllezër, ti këshillojmë gratë tona që të mos përhapet immoraliteti siç është përhapur. Allahu na ruaj, Allahu na përmirësoj gjendjen, Allahu na fal ya rabbil alamin. Allahu
na vëdisov se pasha Allahun nuk e dim se çfarë po bëjmë, pasha Allahun e madh. Pra, duhet kemi kujdes ne si besimtar pak, se jo besimtarët nuk e kanë shumë problem. E jo besimtarët madje nxisin që femra të dalë. Kush problemi është liria e shprehjes son ata. Liria çdo kujt, barazi gjinore. E ka parasysh këto nxisin për këtë punë. Prandaj ne po flasim për besimtarët, se jo besimtarët ata nxisin për këtë punë. Ata thonë barazi gjinore, çfarë do të barazi gjinore, që është i barabartë edhe mashkulli edhe femra në, domethënë, ne themi po, barazi gjinore nuk ka. Në Islam nuk ka barazi gjinore. Nuk mund të jetë i barabartë mashkulli me femrën, fuqia e mashkullit me femrës. Nuk ka mundësi, është shumë gjëra të tjera që nuk po i cekmi se bëhet banale situata pastaj. Nuk mund të jetë i barabartë mashkulli me femrën. Këtë ta kemi të qartë. Por ka drejtësi gjinore në Islam, që do të thotë edhe mashkulli ka drejtën e tij, edhe femra ka drejtën e saj. Pa nuk ka padrejtësi në Islam. Jo se ti je mashkull tash ke drejta të gjithë botës. Jo. Ti ke drejta ai sa të takojnë nga Allahu i madhëruar, edhe femra ka drejta ai sa i takojnë nga Allahu i madhëruar. Ka drejtësi, por nuk ka barazi. Të thosh ka barazi gjinore, është tmerri më i madh subhanallahu alazim. Pasha Allahun. Si mund të thosh ka barazi gjinore ku mashkulli ka natyrshmëri tjetër, femra ka natyrshmëri tjetër. Mashkulli nuk lind, nuk ngel shtatzan, femra ngel shtatzan. Është shumë gjëra të tjera. Prandaj o vëllezër, këta njerëz nxisin për moralitet, prandaj mos jam mbeshin këtyre. Ne ta këshillojmë besimtarë mes njëri tjetrit, ti themi kifrik Allahun, ktheu Allahut, mos bëjmë moralitet, largojmë nga kjo vepër e shëmtuar, edhe kështu pastaj shpëtojmë. Dhe për gjëve të fundit që më kujtua tash është që edhe sepse profeti pra sahabët e pyetën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pra për lidhje me vetmin mes mashkullit dhe femrës. Po nëse ndodh vetmia, pra të vetmohet kunati me kunatën, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha kunati është si vdekja tha. Që do të thotë kunatit nuk i lejohet vetmohet me kunatën. Pra, me gruan e vllajt saj. Vllajt i. Nuk lejohet të vetmohet, domethënë kunati me kunatën, nuk lejohet. Po normalisht mund të thotë si e kalon kur është burri sa në shtëpi apo nëna sa në shtëpi, pra ka dikën. Po të vetmohet kurr, se pasha Allahun, do thotë dikush, këta mendje lehtet, po jo se kunati është si vllai, nuk pasha Allahun nuk është si vllai. Kunati nuk është si vllai. Nuk ka shanse. Vllai, domethënë i kunatit është martuar me këtë vajzën, është normale. Pastaj kunati është i largët për të. Edhe o vëllezër këtu ndel në pa, kur imagjino kunati është si vdekja. Pra, mund të kaloj dhe sot kemi situata plot që kalon. Imagjino tjetri bën një moralitet, Allahu na ruaj metaforën e tij, ajo imagjino pastaj me një grua që s'ka asgjë. Po kjo tregon që imagjino sa rrezik ka kunati. Po ata të largët pastaj që janë më larg se kunati për shembull. Prandaj ti kemi kujdes këto gjëra vëllezër, ti ruajmë gratë tona, familjet tona, motrat tona, nënat tona, ti ruajmë nga ato gjëra të shëmtuara, në mënyrë që të shpëtojmë edhe ne, edhe shoqëria jon, dhe pastaj ecim drejt rrugës së Allahut derisa të shkojmë në xhenetin e Allahut te bareka ve teala.